shuhem fshati ynë është shuh nga prej shtëpive, domethënë kullave, që i quajmë ne kullat e vjetra, si dat edhe hala se ditë ekzistojnë disa prej tyre, edhe janë edhe në UNESCO. Kullat janë çdo 5-6 i kemi në qendrë mbrojtje, janë funksionale akoma, domethënë janë banojnë, akoma njerëz banojnë këto. Jo në tana, po janë funksionale, mundën nëse dojnë, për shkakun disa prej tyre i kanë marrë edhe shtëpia tjera për skajt. Dikon një kohë dikon ofër 60 shtëpi, domethënë banume 60 shtëpi kulla, domethënë 60 kulla, çilat kanë po janë dëmtuar edhe njerëzit i kanë demoluar, i kanë hekë dhe tash janë shtëpi. Tregona pak më shumë rreth karakteristikat ose çilat janë monumentet që e karakterizojnë më shumë këtë vend. Po, na shuhem fshati ynë është shuh nga prej shtëpive, domethënë kullave, që i quajmë ne kullat e vjetra, si dat edhe hala se ditë ekzistojnë disa prej tyre, edhe janë edhe në UNESCO, domethënë janë të mbrojtur nga UNESCO. Mirë, po shumë prej tyre janë prish, janë djeg gjatë luftës. Kemi edhe këtu e kemi edhe heroin kombëtar Bacenis, Sabonetinin, i cili edhe qëndron këtu përballë neve. Atje në tjetër anë e kemi heroin dëshmorët që të kanë dhënë jetën gjatë luftës fundit. Pra, karakterisia ne shuhëm, si thash, shuhëm për një fshat bujar, vllazni në mërë veti, dhe më thonë, këtu kur vish, duesh me një veti si ne. Nuk e ke, s'kem dalim, është i ketëri fshat, ose gjithë kush kur vjen këtu, e një vetën, si kur më konë një sniqit. Ne përmend dhe kullat cilat janë edhe në mbrojtje, kështu se diçka e çmuar e cila e përfaqëson të kalumen e popullit shqiptar. Sa janë sot funksionale këto kulla? Po kullat janë çdo 5-6 i kemi në qendrë mbrojtje, janë funksionale akoma, domethënë janë banojnë, akoma njerëz banojnë këto. Jo në tana, po janë funksionale, mundën nëse dojnë, për shkakun disa prej tyre i kanë marrë edhe shtëpia tjera për skajt. Po nëse dën dikush me jetu, është janë edhe të banueshme, janë funksionale, gjitha pi që ty në 5-6, po karakteristika e janë ka qenë, dhe më thonë, kulla, dhe më thonë, ne kemi pas karakteristisi si një që kullën. E ka pas ma shumë në të kalumen? Po, dikon një kohë, dikon ofër 60 shtëpi, dhe më thonë, të banume 60 shtëpi kulla, dhe më thonë, 60 kulla, që dhe kanë, po, janë dëmtu edhe njerëzit i kanë demolu, i kanë hekë, dhe tash janë shtëpi të reja.